ishte momenti kur një helikopter italian ndjek nga ajri tre shqiptarët me gomonën që ishte duke transportuar 1403 kg drog. Ndjekja e tyre ka nisur 2 ditë më parë që prej Kalabrisë në Itali. Aty sapo janë pikasur nga policia, trafikantët kanë hedhur sasinë e drogës në ded. Me gjithë tentativat për t'i ndaluar skafistët, ata kanë devijuar rrugtimin duke lundruar drejt Korfuzit, aty ku dhe u bëj mundur arrestimi i tyre pas ditën e së premtes. Në bordin e midit lundrues, ndodheshin 27 vjeçari me inicialet DL nga Fieri, 19 vjeçari me inicialet KS po nga Fieri dhe 36 vjeçari nga Vlora me inicialet AA. Tre të rinjtë kishin ngarkuar drogën në Shqipëri dhe synonin trafikimin në vendin fqinj. Për aksionin ndërkombëtar u angazhua Guardia di Financia dhe Policia e Shtetit, po hetohet edhe për personat e tjerë që janë të përfshirë në këtë trafik të drogës.